lodhur e vëlla. Ja, se bëj dot, e duket si kështu si Si për kastile. Ku dua unë. Është kot, po ke të drejtë. E kupton? Po mirë jepi. Është e kur dua unë. Është kalamaj. Jo, ti e kafsh. Okej, ti di. Ti e Po mirë, Jo, ti di, jo. Urdhë. Ti e din? U gjok do, u gjok do, ti Po, e din? ço që? E qartë sepse e ndjen. Po pra, po, ta kola, dhe të tha Ledioni, të pyti vetëm ty. Jo, unë ja thash Ledioni që ky është 7% i kafshës që është këtu. Dhe tha vllai me. Po ti e Jo, mos më afro. Ti e jo, ti e i degjeneru. Ti e i poshtër. Ti e i familjes tate i ke dhënë plakët. Po e pranoj më vëlla. Jo, s'ka nevojë. Po i pranon, i pranon, Po, tani ai e pranon. Jo, Tan, jo, ai e tani pranon. pranoj. E pranon. Po më fali, E pranon. Jo. Ai e O pranon. tan kanë fal. Masi Kanë nete. fal, o tan. E do ta min këtë moment. Kanë fal, o tan, kanë fal. Çfarë po Mirë, nga, se ma manipulata, vllaçka. Po ju, të dy muhabete. Po mi më ti, dëgjoj. Ti ke mundësi me fol ku dush ti. Pse po më pëlqen, po më pëlqen se edhe që du më shku mu si boss. Ti ai. A, do si boss. Pa pse do si boss? Si jam boss?